Një njërë i rëndë është registruar në brëmjën e djeshme, ku një 36 vjeqarë është plagosur me thikë nga bërfshatari i ti pas një konflikti banal për një loj me domino. Njërëja u shënuar në fshatin vreshtas të korqës, ku si pas burimeve të policis, mësoj se shëri mes dy personave ka njësur brenda ambjenteve të lokalit në qëndër të fshatit, dërsa më pas ka degraduar në përdorimin e mjetëve të mprejta si thika. Dy të rinë bërfshatar me njëri tjetrin, kanë qënë duke luajtur domino në klubin e fshatit, kur pas një debati për motive banale janë konfrontuar fizikisht me njëri tjetrin. Me njërë pas debatit, shtetas i me iniciale ju së 35 vjeqë, ka shkuar në banez dhe ka marrë thikën, dërsa është këthyre në lokalin ku ndodhe i 36 vjeqari dhe ka gjuajtur dyherë në trup duke i shkaktuar plak të rënda. Kanë qënë banorë të fshatit cilët kanë lejmruar policin dhe kanë transportuar të rion me njërë në spitalin e korqës, ku si pas bluza dhe të barda, gjëndja e ti për e, e rënd, pas ka marrë plak në shpin dhe në veshkë. Burime e pranë policisë tonë se fillimi ishtë i plegosurin në gjendje të rënduar shëndetsore ka mohuar se është goditur me thikë ndërsa më pasë kanë qenë familjarët e këtit fundit të cilët kanë treguar pranë grupit hetimor se djali i tyre është goditur me thikë nga bashkë i ti. I plegosurin me iniciale dëtë, 36 vjeç, të shmëndodhet në pavionin e kirurgjisë ku po merë ndihme në nevojshme mjekësore, nërsa blut e korqës kanë arestuar autorin e njarjes dhe po punojnë për dokumentimin e plotë të sajë.